gata, fillojmë. Shiko, po filloj me zgjedhjet. Po. Mbase do kompletoj atë që s'pati kohë ta thoshë zoti qorrje ose nuk don të ta thoshte, po se besoj. Për reformën zgjedhore, po jap një paralel për të kuptuar çfarë do të them, që merremi me gjëra tepër të larta, siç është sistemi zgjedhor dhe s'merremi me vjedhjet. Në këtë moment ose para pak minutash, zoti Basha është në konferencë shtypi. Dhe zoti Basha po tregon në konferencë shtypi se si do zgjidh hallin e Ukrainës. Është një e vendit dhe pastaj merr me Ukrainën. Kështu dhe puna zgjedhjeve. Të merresh në me këto zgjedhje, jo po do votoj diaspora, jo po do duhet proporcional integral ose me qarqe. Duhet hersa për hersi, është si të kërkosh të vësh një dhëmb prej Argjendi apo prej Floriri ku gojën e këtë qelbur. Për mua reforma zgjedhore ka vetëm një kuptim, të adresohen ato të meta gjigande të treguara me gisht në raportet e një pasnjëshme të Odirit, edhe për zgjedhjet e 14 majit, edhe për zgjedhjet e 2021. Po japim shembull. Zoti Qori që keni tu në keni në Po. të ftuar, më duket se që kanë dati pavarur në Tiranë. Japim Jo, shembull. Ilvizjes Bashk. Po i bash, ose atëherë jam gabuar. I pavarur nga partitë e mëdha politike. Po, për një pavarur, për shembull, sipas kodit zgjedhor në Shqipëri, duhet të marr 7000 firma, ndërkohë që një parti politike duhet 3000 firma. Kjo është një diskriminim. Kjo duhet rregulluar. Po ashtu, një parti politike me financë publike, jo i kandidatë pavarur. Po t'jap një shembull tjetër. Në Shqipëri, para zgjedhjeve, gjitha këto shembuj janë nga raporti i që janë 20 faqe. Në Shqipëri, duhesh dhënë lista e partive pranimtare në KSAZ dhe në ato qendra e votimit, KGB. Maksimumi deri në datën 12 shkurt. Ato i dhanë. Nga 12 shkurti, pra 3 muaj para zgjedhjeve deri në maj, këto lista të dhënë nga partitë për përfaqësuesit e tyre në KSAZ dhe në KGB janë ndryshuar në masën 40%. I pa imagjinuar sepse në zgjedhje u shkua me personal që shikon që skruton, pra që kontrollon që është i parënishëm këtë votimi, i papërmuar. Pra, këto gjëra, tjetër element e ka plot, ke element për shembull që në Shqipëri mund në Tiranë bësh reklam për partisoniste, në më shumë tepër se për të tjera, dhe thoni që është normale sepse reklama bëhet në një trua privat që ekziston këtu kënde në perëndim. Ose për shembull po në Shqipëri, thuash që 4 muaj para zgjedhjeve nuk mund të ketë më avantazh për popullatën. Pati Por, shumë. po, po, Dhe megjithatë, Gezi, pra, dhe, po. ku do dalë? Do dalë që ka Zoti këto Qori thotë gjëra. megjithatë e rëndësishme është, përveç diskutimeve të tilla, është që të bindet qytetari që të t'japi votën. I mirë të Mbi të gjitha. Në s'ka rëndësi, kjo zoti Apo Qori jo, mos thotë që gabohem. Atë dhe Zoti Qori mbrojtja thotë e votës, që po mbrojtja e votës jo, pastaj është çik e paqartë se si. Do ti marrësh e votën pastaj ti mbrosh. Pikërisht. Me lejo ta parafrazoj këtë që tha Zoti Qori. Po Po. si thua që s'ka gjë të lëm rregulla loje në futboll që janë në dizavantazh të ekipit që vjen, pra i ftuar, rëndësia që ekipi që vjen të bëj sa më shumë gola. Edhe kjo e lan dezavantazh në mërion, por flas për drejtat demokratike. Pra të flasësh për një reformë zgjedhore, për hersin, për butallëqi të tilla që s'kan ende vend në Shqipëri, e cila akoma nuk po zgjidh të manipulimit të përhershtë. Janë 40 faqe. Atë çfarë do? Sot keni tre parti politike, keni tre parti jashtë, PS-ja, ajo e Bashës dhe grupi i Berishës, që në fund të fundit asnjë nuk do një reformë të vërtet zgjedhore. Rama jo. Berisha po ashtu. Çfarë ta doj sepse dhe po bëkë reformë zgjedhore, ai di fare më që Rama nuk pyet prapë javë zgjedhjet. Siç u bën reforma zgjedhore në qeshor 2021 në korrik me ndër kushtet. Po gjithë kthemi pak te zoti Qori. Edhe Basha, folëm për partitë mëdha, po kthemi pak edhe me që kemi studiuar, po. Edhe mbaroj këtu, dhe Basha do vetëm diçka të gjitha do të Qori, që duhet një proporcional integral. Që kene edhe në përëndim në Francë është tmerri, sepse proporcional integral në futuve në parlament, partitë e ekstremit djathë. Gjensi, kam një Proporcional pyetje drejt për drejt, po, se ka disa teza. Pra, ti beson që Zoti Qori mund të çaj i vetëm partitë e vjetra politike, apo i duhet të bashkohet me ndonjërën prej këtyre? Jemi do që Zoti Qori edhe njëherë të luftoj që të riparohen ato të meta skandaloze që pasqyrohen në raportin e fundodirit. Të skotojmë. Po pjesa e qasjes strategjike ndaj zgjedhjeve?
Që dhe shtepër herët, zoti Qori, nuk jam këshilltar, unë jam gazetar. Nuk jam, jam zbëj pjesë në establishmentin e zoti Qori, nuk mos më intereson kush parti fiton. Edhe njëra, nuk jam asnjë. Mua më intereson që të kenë rregullë lojës të qartë ose të Shqipëri, gjithë kontestohen dhe ta pyesin pak. Po, zoti Qori ju kandiduat për për mua është një debat luksi sepse për mua në Shqipëri dhe 25-ën po shkruajmë drejt një kaosi, një drejt kaosi do të ketë mos fillojë zgjedhjet.